Këto janë lidhjet më rëndësish të thella, e para dhe më rëndësishmja, dhe janë bërë me një paramendim të caktuar. Nuk janë thjesht që ky person po mundoj të bënte një rrogë për jetën e tij më të mirë. Këto janë gjëra që janë bërë me paramendim për arsye të caktuara, sidomos për të arritur dhe të krijojë një farë ure midis qeverisë shqiptare dhe mbase qeverisë ruse duke lëshuar dhe dhënë sekret të qeverisë amerikane, se kjo është e gjitha gjëja se për çfarë arsye tjetër do të bënin biznes kryesisht me këtë person. Megjithatë, Besa, duke ju referuar dokumentave që lidhen me akuzën, nuk ka një akuzë të drejtë për drejtë, nuk ka një akuzë, nuk ka një provë që dëshmon se kryeministri Rama është i përfshirë në aferat e tij, përveç faktit që ai e ka pritur dhe e ka takuar në Tiranë si një përfaqësues të lartë të FBI-s. Fakti që mund të jesh takuar me një person dhe çfarë kryen ai më pas apo më para mund ta implikojë domosdoshmërisht personin tjetër? Pikërisht për këtë duhet investigimi, apo jo Luan? Kjo është e gjitha arsyeja sepse ka filluar padia, është për të kërkuar faktet se çfarë ka ndodhur realisht. Do me thënë, dhe është te për shpejt tani për të thënë që është një arsye apo një tjetër, por fakti që ky person, si mund të themi, ka qenë strumullari në të gjitha këto çështje të ndryshme, është diçka që duhet investiguar dhe nuk është pa gjë. Kështu që ky është vetëm fillimi.